Zoti President, më 27 qershor, ju dhe udhëhecit e Serbisë jeni ftuar nga ambasadori Richard Grenell në një takim në shtëpinë e Bardhë. Çfarë presni nga ky takim? Është takim i një rëndësie të veçantë, mund të themi historike, për arsye se për herë të parë të dy vendet tona takohen apo kanë pranuar që të takohen në shtëpinë e Bardhë. Është një interesim, do thotë, i politikës më të lartë të administratës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës nga vetë presidenti Trump. Dhe tash kemi një angazhim shumë aktiv, dinamik dhe shumë energjik, por dhe me dërtet me vizion të ambasadorit Grenell. Pres që të kemi një vullnet të dy anshëm, punojmë seriosisht për arritjen e një marveshje të rëndësishme për të mirën e dy vendeve dhe popujve tan. A presni në këtë datë një marveshje që të arrijet me Serbinë? Ne jemi duke punuar seriosisht si institucionet e Kosovës, ne shkojmë me vullnetin që të bëjmë përparim substancial në qasin qëfare ne pretendojmë të punojmë. Kemi besim të plot në përkushtimin e ambasadorit Grenell dhe tash gjithë ekipës administratës e Shteteve të Bashkuara të Amerikës që do të kyçen. Në anën tjetër, mendoj se është një mundësi që asnjëra palë nuk dëshiron ta humbë, sepse një qasje negative që mund të paracitet aty do jetë natyrës se me qmim dhe Kosova nuk është e gashme që të paguaj qmim, por është e gashme që të shfrytëzoj mundësin për arritjen e një marveshje të rëndësishme për konsolidimin e shtetit në rafshin e mbrendshëm dhe në atë ndërkombëtare. Zoti President, sa që në temi ato vijat e kuqe të Kosovës në këtë takim? Ne fillimisht duhet të orientohemi se çka synojmë të arrim. E atë që ka një synim të arrim është respektimi plot i Kushtetutës Republikës e Kosovës, respektimi i gjithasoj që ka ne kemi arritur, do të respektimi i lirisë, i pavarësisë, i sovranitetit, dhe në anën tjetër duke respektuar parimet dhe standardet ndërkumtare, por dhe të fëqinsise mirë të inkorporohen gjerat gjerat ndikojnë për të mirën e të dy vendeve për të mirën e njerëzve dhe qytetarëve tanë, kështu që mendoj që gjërat janë duke shkuar në drejtim të duhur për arritjen e marveshjes, e një marveshje me 27 qershor, pra unë jam optimist se marveshja mund të arritë. Me gjithse do jetë jashtëzakonisht vështirë. Për çfarë marveshje po flitni, zoti president? Ne duhet të përgatitemi për synimin që e kemi, një marveshje kjo që sjell të mira për njerëzit tonë, që ndryshon qasjen zhvillimore, që sjell investimin në Kosovë, që siguron dhe garanton të drejtat e gjithë qytetarëve të vendit kuptimin më afirmativ të mundshëm, që i hap perspektivë Kosovës që të jetë pjesë në të armën në afër të NATO-s dhe e Bashkimit Evropian, por dhe ulse në organizatën e Kombeve të Bashkuara, e unë mendoj se asnjë adresë më e mirë, më e qelluar, më e saktë dhe e besueshme nuk ka për Kosovën se sa Washingtoni, pra Shtetet e Bashkuara të Amerikës. A flitet të marrëveshje edhe për çështjen e njohjes të ndërsjellë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë? Synimi parsor i unë është që të kemi në fund të procesit një ndërsiprok të ndërsimit të Kosovës në organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe gjithë organizatat ndërkombëtare. Kur flitni në fund procesit, mendoni në këtë datë 27 qershor apo data tjera? Nuk flas për datë, javë apo muaj, por natyrisht procesi filloi me 27 qershor. Nërse se si do të televizit në hapat e me të tjeshëm, do të balafaqohemi palët në realitetin e kryuar të filluar me datën 27. Prezidenti Serbisë tha se nuk do të ketë njëjtë Kosovës në Washington. Me qëndrime tila, përse përmbohet takimi? Qëfar prisni? Tanë është momenti që të shkohet drejt finales, momenti që të ndodhë njohja reciproke, natyrë se cila palë shkon duke matur pulsin dhe pozicionin edhe të palës tjetër, por e që ka duat të theksojë se Serbia ka proklamuar gjithmonë se nuk du të ketë as liri për Kosovën, as pavarësi për Kosovën, por Serbia tani me e din se Kosovë është edhe lirë, edhe pavarë dhe duhet të ndarësohet në organizatën e Kombëve të Bashkuara dhe se paqja dhe fëqinsia mirë është jetike për të dy vendet, jo vetëm për Kosovën, por edhe për Serbinë.
Zotë Prezident, Ambasadori Grenell paralajmëroi se, po e citoj, nëse cila do palë mbetet të pakënaqur me diskutimet e 27 qeshorit, do të kthehen në status quo, përsa të kthehen nga Washingtoni. A do të thotë kjo se do të qëndrojnë në Washington deri te arritja e një marrëveshje? Nëse nuk arrihet marrëveshja me 27 qeshor, Kosova dhe Serbia do jenë humbëse. Nëse arrihet marrëveshja, të dy palët do jenë fituese. E me këtë fiton edhe vlera euroatlantike dhe natyrisht përkushtimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës tregohet i sakt në vendosmërinë për që të arrihet një marrëveshje mes vendeve dhe popujve të armiqësuar tash më tepër se një shekull. Dhe këtë mrekulli të marrëveshjes unë besoj që mund ta bëjnë aktualisht vetëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës, lidershipi i presidentit Trump dhe përkushtimi që po tregon ambasadori Grenell. Zoti president, këto ditë është prapë rihap çështja e kufive ose atë që keni cilësuar ju si korrigjim kufish, do të dështrohet kjo në Triestë në Washington? Shqetësim për takimin në Washington, shprehen ata që nuk janë rrjedha, ndonjë ignorant, dhe në anën tjetër ndonjë dashakeqës i procesit. Në fazën e përfundimtar duhet respektuar kushtetuta e Kosovës, integriteti territorial i saj, sovraniteti i Kosovës, pra nuk ka nevojë për asnjë shqetësim, por i ftoj të gjithë mos krijojnë panik, konfuzion dhe mos prezentojnë lajme të rrënshme. Në të njëjtën kohë kur angazhimi amerikan, domethënë shtuar në Kosovë, po qëndron edhe i dërguari i Bashkimit Evropian për bisedimet Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. Tashmë kemi dy nisma, një nga Shtetet e Bashkuara dhe një nga Bashkimi Evropian. Si duhet dhe si do të veprojë Kosova në këto dy procese të ndara? Nuk janë procese të ndara, kanë një synim për mbylljen e një angazhimi tashmë më tepër se 2-3 dekada të konfliktit Kosovë-Serbi, e armia Kosovës është e armia evropiane, unë djemë të kuar me zotin Lajçak, është më rëndësi që bashkimi evropian të vazhdoj të jetë unik në raport me Kosovën dhe Balkanin, për ndimor, është për të ardhur keqë bashkimi evropian po deshton me Kosovën, si do mos në çështjen e liberalizimit të vizave që në fakt pavarësisht implementimit të gjitha kriterëve nga ana kosovare vazhdon ai ndeshkim për Kosovën dhe izolim krejt i panevojshëm, ndërsa unë dje kam potencuar dhe e rritheksoj, e para duhet ndodhë liberalizimi i vizave nga Bashkimi Evropian, pastaj të punojnë në procesin e dialogut dhe njohjes reciproke, por ajo që duhet të potencojnë në të njëjtën kohë se unë mendoj që të dy proceset do ta plotësojnë një tjetrën. Por që batë janë një hapë për para, janë më të qartë, më të sakt, më të shpejt, më preciz dhe më të vendosur që të arrihet kjo marrëveshje. Me gjithë paralajmërimet ju dje takuat, zotit Lajçak, që shtyri të ndërën një mendje? Unë nuk mund të mos takoj një që vijin e emër të bashkimit evropian, me gjithë skepticizmin tim veçanti sa përket mosunitetit evropian për liberalizimin e vizave dhe për procesin politikë, dhe unë kam potencuar qartë edhe Lajçakut se ne duhet jemi shumë kujdesum që të mos përfshihet në një proces që ai pretendon të lëvizë deri në atë pikë që nuk e prish disponimin e Serbisë. Ne hymë në proces prej kujdo qoftë që udhëhiqet vetëm synimin e Kosovës së pavarur, sovrane, respektimin e integritetit territorial të saj dhe në asnjë rrethon vetëm duke synuar që të ndodhë një proces pa ditur fundin dhe pa pasur një substancë të qartë. Kështu që dje ka qenë takimi i parë, të shohim në ditët dhe javat e ardhshme. Në javën e tretë të Korrikut pritet mbajtja e samitit në Paris dhe mendoj që pastaj, por të tëra këtu ndodhin pas takimit në Washington. Kështu që takimi në Washington mund të ndryshoj gjithçka në këtë kohë dhe këto zhvillime që po ndodhin. Prandaj nuk shoh garë në mes Washingtonit dhe Bruxellit, shoh diçka që mund të plotësoni një e tjetrën dhe jemi bindur se suksesin që do të ndodhë në Washington, Bashkimi Evropian duhet të gjejë kurajo, të përshëndet dhe të mirëpres. Zoti President, faleminderit shumë për kontuaj. Faleminderit gjithashtu për ju.